Dashi. Unë nuk jam konfuz, thoshte poeti amerikan Robert Frost, që është i shenjës Dashit. Unë jam i mirëpërzier. Këtë thënie të poetit Frost, unë o Dash, burra grua, qofsh ta këshilloj ta bësh moton tënde në javët në vazhdim. Ju o deshër, deshër sa më pëlqen kjo fjala. Burra gra qofshi, jeni duke hyrë në një fazë të ciklit tuaj yjor, në të cilin do të jeni tepër kurioz ose duhet të jeni tepër kurioz dhe të përzieni eksperiencat e vjetra që keni pasur me idetë e reja që keni. Tamam, tamam, bazuar edhe në mesazhin e yjeve, unë do të guxoja o deshër, burra gra qofshi, ju propozoja që jo vetëm t'i përzieni eksperiencat me idetë, por t'i bëni një brumë të vetëm me shumë përbërsa, sepse kështu mendoj që edhe yjet do ju shpërblejnë më së miri. Kompleksiteti nuk do të jetë dobësia jote o dash, burra grua qofsh, do të jetë arma jote në javët në vazhdim.